i neveritur nga një emision që dëgjova dje në mbrëmje vonë e ku u fol për Bastat. U bë nami dje atje, nami. Nami për parat që sporti do të marrë nga Bastat, nami për parat që qeveria do të marrë nga Bastat, e që një deputet i Komisionit e Ekonomisë dhe Financave të Kuvendit që i ka fobi Bastat, do me thënë unë ja kisha mohuar. Ej, a jeni në Terezi? A jeni në Terezi? Po pse mo me lekët e Bastave bëhet sporti? Ha? Me lekët e Bastave bëhet sporti? Dëgjoni, po ju tregoj këtë llogarin këtu. Këtë llogarin këtu. Është llogaria që është bërë mbi bazë të asaj që duhet marrë sporti edhe buxheti i shtetit nga Basta. Shikoni, në 200 lekë të luajtura, ajo që do të marrë sporti është vetëm 4.5 lekë. 4.55 lekë. Tja u bëj me lek më mirë se vetëm këshu kuptojnë një pjesë atyre që ishin dje në studio. Por, pra në 200 lek të luajtura nga lojtari, 200 lek të luajtura nga lojtari, sporti do të marri këtë këtu, këtë 5 lekshin këtu, 4.5 lek as këtë të plot. Ndërko që në 200 lek të luajtura nga lojtari, nga viktima do më thënë, nga viktima, Në buxhetin e shtetit si tatim fitimi do të shkojnë vetëm 2.32 lek. 2.32 lek. Kuptoni? Është më pak se sa gjysma e këti 5 lekshit këtu. Kjo është e vërteta. Dhe këtë duhet i thoni njerëzve. Lëni budallëqet që do marim reklam ne nga Bastat në televizion. Lëni budallëqet që do shëndoshet sporti e do shëndoshet ekonomia e klubeve të futbolit nga parat e Bastave. Të janë mizerabilitete. Bastat do të mbysin sportin në këtë vënd. Si që kanë mbytur në këtë vënd edhe tani që luen në mënyrë të parishme. Këtë mesazh për cilin i njerëzve. Se janë i qartë se jeni televizion publik. E duhet ja thoni shumë qartë që Bastat nuk bëjnë pasur. Bastat marrin para. Nga Bastat fiton vetëm organizatori. Askush tjetër. Vetëm organizatori i tyre. Ka që thjeshtë është.